Ne jemi rikthyer në studio dhe në fakt tani kemi nderin dhe kënaqësinë të kemi në studio një figurë që është sa e dashur më njëherë sa po e sheh si imazh, por dhe njëherë më njëherë të kujtohet një lloj periudhe që janë tronditur gjithë shqiptarët, por mjafton që të shije raportimet dhe informacionet nga Luljeta Bozo, thoje, okay, çdo gjë do jetë shumë në rregull, sepse ajo kishte qetësinë për ta thënë dhe për të qetësuar në një rast paniku që e përjetuam të gjithë. Mirëmëngjes, mirësevgjerë dhe shumë kënaqësi Mirësi gjitha. Mirë jam e shëndet se mirë dukesh, dukesh shumë mirë. Mirë jam mirë. Dukesh për mashallah. Është e vërtet që ishte periudha e tërmetit që pat një lloj shfaqje të figurës tënde, apo jo? Ti kishe ka shumë vite që punoje. Në publik nuk diskutohet, se këshu në rrethin tim të inxhinieris, njifesha si figurë, se 25 vjetë, bire 25, po 58 vjetë të punosh pandrë prerje në fushë në inxinjerisë, e të nëzirësh bashkë me kolektet tu me mira inxinjerës të ri që kanë shkuar në gjithë cepat e Shqipërisë dhe në gjithë botën, pa tjetër që një gjurmë të vogël e kam lënë. Ka qenë një periudhë shumë e vështirë edhe për ju ajo, sepse ju nga njëan duhet të ruani të qetësinë dhe ta raportonit atë qetësi dhe ta thoshit edhe për njerëzit e tjerë, ndërkohë e dinit shumë mirë se si ishte situata. Shiko, tërmeti është një fenomen natyrosh, një keqe pa diskutim, po që nuk e kemi në dorë, asë nuk e parashikojmë do të me saktësi, me afërsi, po parashikojt kur kanë mundësi të ndodhin këto lëvizje tektonike, dhe bitë gjitha njeriu duhet e ti pregatitur që ta di që ne po jetojmë në një vënd të këtilt, në një pozicion të këtilt geografik, që vazhdimisht do të kemi lëkundje, të cilët do t'jenë të vogla, mesatare dhe moral, shumë moral, më të fuqishme pa tjetër, se varë gjithmonë nga koha e akumulimit energjisë në pjesën e brëndshme të planetit tonë, që do të shpërthej, do të shlirohet dhe bënd që të lëvizin këto plakat, kur lëvizin plakat, ne kemi tërmete, ose vulkane. Kështu që njerëzit, kjo ka shumë rëndësi, njerëzit duhet të ndërgjegjësojnë që kur janë fëmi, që në shkollë, që ne jetojmë në një pozicion të këtij gjeografik dhe ky është një fenomen që do na shoqëroj gjithë jetën. Po, e drejtë. Kjo ka shumë rëndësi. Dhe e dyta, ka shumë rëndësi që ne mund të mbrojemi nga tërmetet dheri në një farmase, dhe më thënë dheri një shkallë të atilë të qlirin të kësaj energjie që matet me shkallë të ndryshme me merkalin e modifikuar ose me rikterin, dhe dheri në një shkallë të sektuar 9 balë me merkalin ose 8 me rikterin, me magnitudën rikter, inxhinierët kanë mundësi të marrin masa të atilë që godinat ku njerëzit të ushtrojnë gjithë aktivitetin e tyre jetësor, të banojnë, të punojnë, e të tjera, të jenë të sigurt që godina nuk do t'i zërbërna. Në konceptin tuaj janë ndërgjegjësuar inxhinierët në Shqipëri, të paktën pas asaj që ndodhi, që së paku në vitet e ardhshme kjo gjë të ndryshojë, edhe siç e apo bën pallate më të forta. Do bën pallate më të forta. Jo, mbas tërmetit u vënë ca rregulla më të forta. Në fakt fusha e ndërtimit ka qenë fusha më e disiplinuar, shumë e disiplinuar me ligje jashtëzakonisht. Dhe kodet i kishim që quheshin kushte teknike, në projektim, në zbatim, në marrë në dërzim të vejpërs, të kolaudimit, dita proceses ishin brënda disa ligjive të saktuar që zgudzon dhe njerit i shkelte, zgudzon dhe. Sepse po t'i shkelni ato, queshe që ke bërë sabotim, queshe armik i popull dhe tjera, dhe kishe masa ligjore shumë të forta, shumë sakcionet forta. Dhe kjo ishte e para. E dyta, me projektimet, mereshin në ta që ishin specialistë më të mirë, dhe nuk bënde projektim të kushdo. Ishin të organizuar me institute, dhe në institute kishe një kontrol të paparë në sektor, pasaj në institut, pasaj kur ishte vepra shumë e madhe, me vlera shumë të mëdha, dhe që me rëndësi shumë të madhe, se rëndësi e veprës varet nga dëme që shkakton kur shkatërohet, ose kur mundodhe në një fatkejsi, këto kalonin pasaj në këshillin teknik të ministris, pra kalonin disa instanca dhe kudo që mund ishte bërë një gabim, kapesh dhe korigjohesh me njerë. Dhe e treta, në zbatim kishe regula shumë të forta. Të shini në fushën e ndërtimit, bas në djetës, e kanë kuptoni që gabim lirin, se s'ka liri pa regula, nuk është liri. Liria nuk do të thotë që unë të bëjt qatë kem qef. Liria do të thotë që unë të ushtroj gjithë dhe primtarin time brëndan disa regullëve që
regulojnë jo vetëm aktivitetin ku unë punoj, se cili në fushën e vetë, po dhe regullat në shëqëri, regullat e gjitha. Për një ingjinierë ndërtimi, në kohë që bie tërmet, është më shumë panik duke ditur edhe gjendjen që janë ndërtimet në Shqipëri, apo është më shumë qetësi, në personalin tënde, për familjarët e tu? Në një periudhë ku s'ka pasur fare kontrol, fare, që nuk diesh kush i projekton, dhe se asë nuk i firmos një bilet në projekte, se ku firmos, dhe mund që mban përgjisi ligjore. Në një kohë që ishte... Ose të duhet pak uj? Jo, s'ka problem. Se po të shok shtu, se si po të ambush. Në një kohë që ishte këshu amulli e plot, ato ndërtime duhen verifikuar. Po. Pa tjetër. Që janë ndërtuar para në ndjetës, falim derit. Ato që janë ndërtuar para në ndjetës, ato janë... jam për brënda regullave, se s'kuzon të njëri t'i shkelte regullat. Pas tërmetit të 2019, qeveria mori me njerë masa shumë të shpejta, dhe u kryuan grupe për të, si tosh, për të futur gjithë elementet e eurokoditet që është për projektimet antisizmike. Po, më ndërko, ju si një inxhinierë ndërtimi e nëmësuar që gjithë jetën të esni në terenet të sigurta, në themele të forta. A ishtë dhe politika njësoj? A është politika njësoj me po themele, a ishtë të forta, të palë kundura? Politika është tjetër gjënë, nuk është teknik. E bra, si është kjo eksperiencë për ju? Se erdi shumë vonë si eksperiencë. Teknika i ka regullat shumë të përcaktuara dhe du të punojnë profesionistë, faktikisht. Unë e kam akoma këtë shqetsim se në tregun e punës dhe inxhinierisë, nuk flasë vetëm për ndërtimin, po gjithë inxhinierit, është akoma i pa regulluar të mamë, sepse a i do regulluat vetëm atere kur të miratojt urdhë i profesionali inxhinierit i cili ka hyrë në procedurat parlamentare, e ka fjanë si përjetim emocional për jo. Të është i kur të regulluat këtë tregu që në tregë në inxhinierisë të dalin ata që janë profesionist, ata mbajnë përgjisi ligjore, se këshu mund dalin plot, pa ta s'janë inxhiniera, ose janë pseudo inxhiniera, ose ku di unë vërja e emri si të duash, për nënë cika që aji nuk ka kaluar në atë sit që e siguron publikun, ku shdo që ofës këj publik privat apo shtet, që shërbimet e këti personi janë brënda regullave teknike, brënda regullave etike, morale dhe brënda regullave juridike. Zënjë Lida, e ke dashur këtë profesion që në fillimet e tua, kur e ke zjedhur, kur ke studuar? Inxhinjerin. Në faktun, kur marova gjimnazin, kisha dy dëshira të më dha, ose fizikën e kam pasur shumë qefë, dhe inxhinjeria është fizikë. Kisha shumë qefë dhe kisha shumë qefë të menja, jo inxhinjeri ndërtimi, po inxhinjer gjeolog, se unë kisha një dëshirë të madhe, jam arë shumë në alpinizëm, edhe të brinja, që e kisha në... Edhe sot dhe sajtë dite, kur ishte që shkove në gjitë malin e të morit, s'ka kaluar shumë një viti. Para një viti, në moshën 8-10 vjeqare i bje. O, 81, marsha, 81, o, marsha, fantastike, fantastike. Kështu që këto të dyja, ndërkajtja, së njërës, njërës më plëcuas, atere i sakton dhe shteti ku do shkone, dhe më ndoni arkitektura, kur unë zinja të vizaton një asin kokër mollë, një më gjithë tjetër. Dhe fillova arkitekturë në Moskë, një vit, pasaj u ndërprejnë mardhanet dërmi këtyre dy shteteve, dhe u këthujem këtu dhe vazhëm në inxinjeri. Dhe inxinjeri është një degë, jeshtë zakonisht e bukur, dhe në gjithë inxinjerit, unë flasë për këtë të ndërtimi, se ata e njofë mirë, ajo që është me bukura në gjithë inxinjerit e ndërtimit, është inxinjer ndërtimi gjoteknik, sepse aji është një inxinjer të cilit në gjithë zgjidhje që dë bëjt, dhe t'i dalin 500 sera. Dhe thënë, nuk meret me një rutin të caktuar, se të shkandal programet, logariset, e rëtet. Po duke është një profesion i vështirë në fakt, ajo që keni pasur. Inxinjeria është, po, inxinjeria. Në botë, në gjithë botën, dy janë profesionet më të vështira. Inxinjeria dhe mjekësia. Dhe mjekësia. Këto të dy e janë, më të vështirat. Por unë do vazhdoj do këthejmë prapa tjesh, me vështirë politika se inxinjeria, apo janë do të i vjenë në tjetën linjë. Shiko, politika është krejt tjetër fush. E pra, ti si ndjesht politikë të të bërë disa vite si deputeta? Në fillimet, ato mëjt e parë, më deshte ambientoheshe njërë, sepse ishe një fush krejt tjetër, unë ishe mësuar shumë strikte me dita gjërat, atje në politikë është këshu, dëmë thënë e thua këshu, pas taj
e ndryshon një qikë, prandaj thot politikë, do më thënë ti, e ndryshon si pas situatave, si pas kërkesave që ka, por ka shumë rëndësi që politikat ke disa orientime të sakta, ku do të qoj për para. Në filimet që u zgjodhe si deputete, jenë ndjerë parazgjuar nga opinioni publik për shkak të moshës që ju kishit, sepse njerëzit ishin mësuar edhe me figurën tuaj shumë të dashur për Tërmetin, dhe ne kemi një lloj qasje që kush i futet politikës e humbim atë temi. Unë këtë nuk e kam ndjerë, ndoshta unë kontakte kam shumë me njerëzit, pa fundësish kam kontakte me njerëzit, por nuk merem shumë me këto rjetet sociale, bires merem hiqë fare, sepse më duket nga njerë humbje kohë, dhe nga nga tjetër, jo gjithmonë të japin energji pozitive, të japin energji negative, dhe s'më duhet energji negative. Po ndoshta dhe mes kolegve, parajgjykime për moshën. Jo, këshu, dhe më thanë, kishe që ishin, po pse lek të fush dhe u futen në këtë fush, studesh që u fushen, u futen politikë. Në faktën, nuk u futa vetë, mua më ftuan që shkova, se së nuk bëra kërkesi që të shkoj në të zhjithë debatet, dhe bile u habita kur mora që më vatuan kaj shumë u habita, se ta shumë ku më njofin, po më njojtë ndoshë nga Tërmeti. Pa, pa tjetë. Dhe kishe një gjë, prandaj dhe pranova, se ndryshë zë kishe pranuar, e para njerë që gjithë njerëzi që kam takuar në bas 2019, si a Tërmeti, përveshë mi jepni shumë urime, shumë falenderime, etjere, etjere. Po, në fund e mbyllin, sa si ty duham të kemi në parlament. Do më të ishë një dëshkire njerëzve, dhe kjo u vërtetuan nga votat që mora pa bërë asë një propaganda, asë një shtab elektoral, asë që fare. Nga familia, si ka qenë pritja kur ju erdhi ftesa? Jo, familia, se unë gjithmonë i diskutoj me, gjithmonë i kemi diskutuar gjërat në familie, dhe një problem të madh që kemi sot në shoqërinë tonë është që familja ka humbur atë vlerën e saj fisnike dhe të patjetërsueshme që është, që në atë familje krijohen gjithë njerëzit të cilët do përballojnë gjithë vështirësitë e jetës, do ta çojnë përpara ekonominë, kulturën, shoqërinë të gjitha. Do të thonë ka një nonsens në ato marrëdhënie që duhet krijohen në familje. Kështu që unë diskutova me dy fëmijët e mi, me Petrin dhe me Lilën, nuk patëm kundërshtim. Kështu që plus kisha një vlerësim, përthemur, me superlativa nga Edi, në atë konë që ishte kryeministër, edhe u futa me dy qëllime. E para njerë që t'japë kontributin, arsa mund t'japë, se unë nuk jam juriste, por problemet i di shumë mirë, i kuptoj shumë mirë, di se si mund të zgjidhen, pasaj e të marrin formën juridikë, është i të punë, është punë e juristëve. Po problemet të jenë probleme. Dhe u futa me dy qëllime. E para njerë, nga gjithë takimet pa fund me njerëzit, ishte një shqetësimi madh për 1/3 në popullsisë që ishin pensionistët, që ishin, sepse ishte një ligjë para 2014, dhe thënë në 2010 që dola në pension, unë kisha 25 vjetë punë të pandërprerë në universitet me gjitha të tituj e grada të tëra të fituara, me 33 librat botuara, dhe unë e kam pensionin në libreze, kam 24.000 lekë. Se aqë ishte ligjë, nuk lejon dhe pensionin në letë, ma vërësisht që unë kisha kontribuar kaq vite me punë dhe me kontribute. Dhe këj problemi ishte për të gjitha ta, deri në 2014, që u bë pastaj reforme pensioneve, ku të gjithë shkandan në basë 2014, janë në regullë, sepse pensionin dhe si pas viteve të punës dhe si pas kontributeve të tyre. Po është një masë e madhe që janë para kësaj. Dhe qeveria her pasere ka marrë, po unë diskutimin e parë që kam bërë në seansë plenare në parlamente, kam bërë pikërish për pensionistët. Sepse është një, nuk janë 1/2, është 1/3 e popullsisë, në atë kohë ishin 600.000, është janë bërë 700. Shtohen, vazhdimisht, dhe shqyrë që shtohen në kuptimi që shtohet jetësia, jetojnë, por dojtë jetojnë në kushte normale. Ndërko, ju keni kaluar shumë vitë. Fani dhe dyta, kisha qëllimin e dytë, kisha që atë shqecim të madhë që na kryoj dhe atë, jo shqecim, po, ishte një tragedi mu teme ajo, punë e Tërmetit, përveç që pati shkatrim më vajikën, 51 jetë njërë, zeshë nuk ishim pak, të bënim regullimet në fushën e
inxhinierisë, pra kjo rregullohet vetëm nëpërmjet urdhit profesional të inxhinierit. Dhe me këto dy objeksione që i kisha vend detyrë vetes, përveç të tjerave që t'japesh. Ju do ishte një grua adapt patjetër për ta. Ta marr për sipër diçka tjetër. Jemi munduar se kemi bër një njerëz bëndasë një, po ne një bashkëpunim ideal, mund të them në Thojnëza, i 14 shoqatave inxhinierike, që shumë vështirë tukë ne të gjendet një emërusi për bashkët. Pra keni ndikuar të kjo gjë shumë. Edhe u bë një punë kaq e madhe, kaq 7 vjeçare, dhe u arrit në një, si thoshën, një program, një projekt final, të cilin e konsultuam edhe një herë, pra e konsultuam shumë herë dhe me të huajt, patëm asistencën të UEF, se ne s'kishim eksperiencën të fush, dhe paraqitëm në Komisionin e Veprimtarisë Prodhuese, që është përgjegjës për këtë punë. Jam bërë dy mbledhje në Komisionin e Veprimtarisë Prodhuese, është bërë dhe një në Komisionin e Ligjeve, dhe tashti do vazhdoj procedura, si pas varet edhe nga problematika, se dalin probleme që janë shumë akute dhe kjo do s'postojt. Pa tjetër. Ndërkohë, si është një përditshmëri e zonjës Luljeta tashmë, edhe në parlament, edhe angazhuar ndoshta edhe në familje, nuk e dini për mbesa? Edhe strëmbesa. Edhe strëmbesa. Strëmbesa dhe strënip. Unë e kam shumë të programuar. Gjithë jetën kam esur me planë. Edhe të ashtë në këtë mosh, unë kam planin tim të punës. Dhe planin të ashtë në djetor, dhe të bëj për vitin që vjenë. E nisë janarin në shumë. Dhe qofë se do më japi zotë jetë. Pa tjetër, pa diskutim. Edhe unë këbë disa gjera kërësore që do t'i bëj vitin tjetër. Qfar do të bësh? Qfar kënë? Vitin që vjenë? Vitin që vjenë, njerë do atë mbyllë një pun të filluar, që e ndërpreva për shkak të veprimtarisë parlamentare. Është një, se më kam botuar 35 libra, dhe kjo është i 36 i teknikë, se kam dhe një që e kam shpirtror, që e kam kushtuar të mishoqi, pa otodit. Po, kjo është një libër që do jetë një ndime madhe për inxhinierët. Kam bërë gjysmën e punës, para se të fillon një këtë veprimtarinë, dhe pas taj e stopohë, sepse të shkruash një libër nuk është si të bësh një hartim. Pas taj këj libër i këdo... është libër teknik. është teknik, teknik, është teknik, po i vjenë ndim shumë inxhinierëve, dhe duhet ashtë i prapt të rifutëm kësaj punën, basi të mbaroj kjo legislaturë. Shpar vullneti, bravo, jeni për të komplimentuar. Edhe të vazhdoj që ta mbyll dhe e japën edhe këtë libër në dorë. Pasaj, unë vazhdoj shkruaj për ditë, gjithmonë shkruaj. Tani, më shëndro pak tek libri dedikim, doja që. Si ka qënë për ditë shmëria me bashkëshortin edhe ndryshimet pasaj pas ndarjes nga jeta. Jo, në metodin kemi bërë një jetë që rallë bëjnë qiftet. Dhe më thënë me një harmoni, një dashuri, një mirë kuptim, një respekt për njëri tjetën, një sakrificë për njëri tjetën. E pa parë, dhe më thënë, erdi një moment, dhe më thënë, këto 20 vitet e fundit që ishim bashkë, që vendonim në të njëtin qasë, të njëtin gjë. Dhe më thënë, ishim një mëndje. Kemi bërë një jetë shumë aktive, Todi ka punuar shumë, se ka qenë në kino studio dhe hikni me grupet e gjirimit me 10 dit, me 15 dit, një muaj. Unë isha në universitet, se që kur dole më morëm më mbajtë në universitet, me dy fëmijë të vegjër, të dy që anë, një në qërë dhe një në kopësht. Pastaj me bicikletë kisha 5 të pandarë të trupit, me atë kam lëvizu gjithë kohën, dhe shkonja dhe ke tullat silikate që është në kombinatin e tekstileve, sepse atje kisha njësë një eksperimentim që bëra punova ka gjithë vite. Dhe, dëmë të kjo ishte jetë ajonë që punonim shumë, shumë, ama dhe pushonim. Të djelen se të shtu në punojsh atje. Të djelen, neve hypnim bicikletave edhe iknim ose në lumë të ura e peshkatarit me bicikleta shkojnë direti ose në liqen, menim bëtanien me vete, ushqimet të tëra dhe bënim piknik. Shkojnë në Maldajti gjithë dy javë, hypnim kamionave mbrapa në karoceri që shkojnë të menim gurni në gëltjeror atje, dhe pasaj nga gurore e diri si për e bënim në këmpë, Bile Lilushi, Lila, e kanë gjithu 4 vjeç, ka qenë që kanë gjithu në Maldajti në këmpë. Kemi bënë jetë shumë aktive, dhe pasaj vitet e fundin bas 2 mishit, kur ne kryon dhe shëqatën e gjoteknikve të Shqipëris dhe u bëmantar të shëqatës botërore, kemi marë si shëqat pjesë në shumë konferenca dhe kongresën në gjithë botën, dhe unë kudo që kam shkuar, se të tëra mund të shkojnë në shumë të tepër, po shpenzime gjithmonë në ishim vetë, se shtetin nuk në jepte asë një gjifare,
Pa keni qenë bashkë. Shkonim gjithmonë bashkë. Kjo do të thotë duke qenë se keni qenë një pushtim ndaj familjes, ndaj njëri tjetrit. Edhe mungesa atëherë duhet të ketë shumë puna është që ai iku shumë shpejt. Do për në kuptimi që brenda një muaj, ati një sëmundje shumë të rëndtje, se nuk e përballoj dot. Edhe... Ky ishte në i farë mënyrë një tërmet shpirtëror për ju, apo? Tërmet ishte pa titër, se me ndonja kur, që do ikte kaj shpej, se ishte shumë aktiv, do më thëna, ishte 82 vjeç, sa i kishtë mbushur dhe kur hypte në makin, ishte si Shumakeri, kur i thamë, ta ma Shumakeri, se ishte me shpejësit e mund nga dësot, kapi polici një qikë më tuti, po. Edhe, po, kishtë një refleksit, kishtë gjitha, ishte shumë kërjus, ka shkruajt dhe disa libër në fushën e vetë, të kinematografisë janë vlerë për... Në familje të uaj, kush i ka një më shumë? Kujtë, Todit? Pa. Todit i kanë gjarë, të dy fëmijët i kanë gjarë, të dy fëmijët kanë marrë dhe nga Todit dhe nga unë, nga të dy. Petri për shumë... Po, Petri, mos është në base një shëmbullë më... Petri ndoqë i rrugën e tjatit, sepse që i vogullë dhe me... Ndoqë i rrugën e ti, po ka imajin tuaj, totalisht, Petri. Kurse e vajzën ndoqë i rrugën ti, me është arkitekte shumë e mirë, dhe... Po, kemi për një jetë shumë aktive dhe kur hiku të odi, po nuk hiku këshu e di ato vdekjet e menjeshme janë shumë të rënda. Në më thënë, patër një mundësi që të pregatit e shpirtërisht, këshu është jeta. Erdhëm, do zhvillohemi, do rritemi, do kryojnë familje, do vijo momenti që do hikë është njeri u duhet të mësojt me këtë gja. është një gjë normale, është cikli jetës. Pra në edhe populli thotë, nuk thotë diqë, thotë ndroj e jetë. I ka nga kjo shko në një jetë tjetër. Ndë njerë është rëndësishme se sa kujtimet bukra lë dikush për ju. A i nuk vdes kur për mua, sepse në s'ka vrast që këto di të mos kujtojt. Do më lidhëm i do të shtojt një tavolin, se ishe lezeti tavolinës, kështë një humor të papar, batutet e ti ishim pa fund, por këndon të se ishe kështë një zotenori të jashtë zakonshëm, të këshpje jonë vetëm gëzime, kemi pasë më lidhëshim gjithë fisës, jemi fisi masë që është shumë e dukshme se si keni kaluar ju të dy bashkë, mënyrë se si ti e shpre, ende dashurin për të dhe se sa të mungon. Nuk më mungon gjithë kontë. është sigur që më mungon, por më mbushin jetën këta voglushat që më kanë ardhë, dhe të jenë me jetë shëndet. Që i kam si dritë. Mjaltit. Janë tre mjaltit. Mjaltit. A i kushton ko arrin me ta? A i ke rritur ti ndoshta? Jo, stër një prit, jo. Asë një pritu ki kam rritur, se kam që në punë, unë vazhdoj të punoj akoma. Shri të të dy vjeqë, vazhdoj të punoj. Kështu që unë kam 60 vjetë punë, afërsisht, vitin që vjenë bënë fiks 60 vjetë, që punoj pa ndërprerje. Por jam marrë me ata, nuk diskutoj të jam marrë. Aqë sa kam pasur mundësi. Po mbi ditë ata kur vinë, të japin jetë, kështu që... Të mbushim plan. Edhe kur iku, todi unë, pa titër që, dhe më thonë, ishte një gjë që unë gonde totalisht, nuk diskutohet, po unë mbush me punën, se unë, në basë atyre ditëve që vini njerëzit për të ngushullon, unë fillohet me njerë punë në universitet, dhe kur ke punë me njerëzit, dhe si dhe mos me rinin, është një gjëtë kretit. Të bëjnë më vitale. Shusha një ngarkes shumë të madhe, dhe kur ke punë, hikën më dhe, përsa ishë një qikë vështirë në mbrëmje, kur isha në shpiqë dhe mu më ngonë të kapedani im. Kapedani im, i dashuri im. Faleminderit shumë për gjitha emocione që në dhejtit në sotme dhe për gjithë të rëfim të bukur. Faleminderit shumë. Faleminderit. Ishte kënaqësi. Të presim sërish të studio dhe kalofë zhgëzuar bashkë me stërni prit dhe stërmbeza. Plot e pasi shpi. Bashkë me familje madhe që e mblodhëm dhe datë 28, unë kush tavolina plot. Dhe do të mblidhe një besoje dhe tani në vazhdim për përfit. Faleminderit shumë. Faleminderit dhe unë për juve. Faleminderit shumë. Ikim publicitet.